Ibrahim bin Edhemi i përket brezit të tabi tabiinëve. Ka lindur diku rreth vitit 100 pas hixhretit, ka lindur në Mekë. Babai dhe nëna e tij kanë ardhur për ta kryer haxhin dhe gjatë ditëve të haxhit ka lindur Ibrahim bin Edhemi. Siç përmendet në përshkrimet biografike, ai rrjedh nga një familje e pasur, madje babai i tij është vlerësuar të ketë qenë një lloj mbreti i cili ka pasur pushtet dhe pasuri. Dhe kjo ka bërë që Ibrahimi në fëmijërinë e tij të hershme të ketë një jetë të begatë, një jetë luksoze, një jetë përplot të mira. Por Ibrahimi me kalimin e kohës e ka lënë luksin për t'iu kthyer asketizmit. E ka braktisur dynjanë për t'iu rikthyer vlerave të vërteta shpirtërore. Është kthyer sërish në Mekë dhe aty është shoqëruar me Sufjan bin Theuriun, Sufjan Theuriun, falni, dhe Fudajl bin Ijadin. Dhe këta dy, Sufjani dhe Fudajli, kanë qenë njëherësh edhe nxënës të tij. Më pas Ibrahimi ka shkuar në Sham, ku ka jetuar deri në vdekje. Ka ngrënë nga ajo që e fitonte me dorën e tij. Pra, e ka braktisur një jetë luksoze, ka pasur mundësi që të jetë trashëgimtar i një pasurie të madhe, por nuk e ka bërë këtë gjë. Ka ngrënë vetëm nga ajo që ka punuar, pra nga fitimi që e ka pasur nga puna e vet. Ka punuar sigurisht se punë të rëndomta, punë të thjeshta, punë krahu, siç themi ne në gjuhën popullore. Kishte një vullnet të jashtëzakonshëm, pra për të e rëndësishme ishte, e rëndësishme ishte që ta fitonte pasurinë hallall dhe nuk shikonte se çfarë pune bënte. Kishte aq shumë vullnet, saqë në raste të caktuara puna e tij matej me punën e 10 burrave. Punonte dhe citonte këto vargje. Thoshte, merre Zotin për mik, e nga njerëzit largohu dhe ik. Pra, përkushtoju vetëm Zotit tënd dhe mos shiko se çfarë thonë të tjerët për ty. Ishte bujar, ishte dorëdhënës dhe ishte modest. Ai thoshte kësisoj, Kujdes nga mendjemadhësia dhe vetëmashtrimi me veprat. Shikoni, sa i përket gjendjes materiale, ata që janë poshtë jush dhe jo ata që janë sipër jush. Kush e ul veten për hir të Zotit, Zoti ka për ta ngritur atë. Pra, Ibrahimi ishte i veçantë. I veçantë edhe në kuptim të dijes, i veçantë edhe në kuptim të vlerave, edhe në kuptim të punëve të cilat i bënte. Prandaj disa dijetarë e kanë vlerësuar aq shumë saqë Sufjan Theuriu, të cilin ne veç e përmendëm, konsideronte se Ibrahim bin Edhemi i ngjante Ibrahimit alejhi selam. Dhe thoshte sikur, sikur Ibrahimi të kishte qenë sahabi, të kishte qenë në kohën e Pejgamberit alejhi salatu wassalam, do të kishte qenë prej sahabeve të dalluar. Pra, po të kishte jetuar në kohën e sahabeve, sigurisht se do të kishte qenë prej sahabive të dalluar. Bishr Hafiu ka thënë kësisoj, Ibrahimi ka qenë një njeri i cili nuk ka ngrënë nga feja e vet. Pra, ka pasur një autoritet të madh, ka pasur një famë tejet të madhe, që po të donte, do ta shfrytëzonte dhe do të bënte jetë luksoze. Por Ibrahimi nuk e ka shitur fenë e vet dhe nuk ka pranuar që të hajë nga feja e vet. Ka punuar me dorën e vet dhe ka bërë jetë modeste, jetë të thjeshtë, Por asnjëherë të vetme fenë e Zotit nuk e ka shfrytëzuar që të përfitojë të mira materiale për veten e tij.